Rreth 90% e bizneseve në vend deklarojnë se marrja e shërbimeve publike në mënyrë elektronike ju ka reduktuar barrën administrative, por pjesa tjetër, kryesisht bizneset e vogla, janë skeptik. Me qëllim reduktimin e kostove dhe të procedurave për bizneset, Ministri i Financave Ervin Mete tha se do të vijohet me reformën e deregullimit. Më vjen mirë që edhe nga ky anketim dalin këto rezultate, sepse në vazhdimësi qeveria e Shqipërisë ka qenë angazhuar drejt digitalizimit, drejt kalimit të shërbimeve online, drejt reinxhinierimit të shërbimeve dhe drejt deregullimit në përgjithësi për të lehtësuar edhe klimën e biznesit. Shqetësim për biznesin është numri i lartë i dokumenteve që duhet të dorëzojë pranë institucioneve për aktivitetin e tyre. Për këtë arsye kërkojnë lidhje të sistemeve. Problemi që shtrohet në parim nga subjektet është mundësia e lidhjes së regjistrave të qendrës kombëtare të biznesit me regjistrat e institucioneve të tjera publike për të lehtësuar duplikimet e uploadimit të dokumentave. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve, ku fokusi ishte cilësia e shërbimeve digjitale, u prezantua anketa e bërë për bizneset për këtë qëllim, nga ku rezulton se 78% e supermarketeve thonë se nga marrja e shërbimeve online është ulur korrupsioni.